Ledri vula vua nga vitiligo, kjo tashmë është mësuar prej kohësh. Rëpiri nuk ka folur ndonjëherë rreth kësaj sëmundje, por ajo është zbuluar nga shenjat në lëkurë nga të cilat karakterizohet. Së fundmi ka qenë Sara që ka publikuar një foto nga pushimet e tyre në jug, ku shihet dora e rëpirit e vendosur në këmbët të saj dhe dallohen qartazi shenjat në lëkurë që i shkakton vitiligo. Sëmundja vitiligo përfshin gjendjen në të cilin lëkura humb melaminën, pigmenti i cili definon ngjyrën e lëkurës dhe të qimeve. Vitiligo shpesh shoqërohet me disa sëmundje autoimune, më së shpeshti me sëmundjen e gjendrave tiroide në 30% e rasteve, sëmundjen e sheqerit, anemrin percinoze, lupus, sklerozën sistemore e të tjerë. Kjo sëmundje nuk vëm, nuk shkakton kurrë vështirësie.